Mirë, jemi rikthyer sërish në studio, këtë herë për t'ju prezantuar me një rubrikë e cila do t'jetë gjatë emisionit tonë, do t'jetë një herë në javë. Bëhet fjalë për rubrikën psikologji, por cila do t'jetë specialistja që i bashkohet emisionit tonë ditë re. E ndjekim. Siç e keni kuptuar, bëhet fjalë për Sonila Luzin. Sonila, përshëndetje, mirëmëngjes dhe mirë se ke ardhur në ditën tonë të re. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën edhe që më bët pjesë të ekipit tuaj të mrekullueshëm. Shumë faleminderit ti. Në fakt, për të diskutuar mbi tema të ndryshme psikologjike edhe për temat të cilat shqetësojnë banorët e qytetit e Elbasanit dhe më gjërë, ne kemi vendosur që të sjellim raste konkrete, sikurse kemi dhe rastin e sotëm. Është një zonjë e cila kërkon një ndihmë. Le ta shohim rastin edhe rikthehemi për të marrë këshillat e duhura. E nderuar psikologe, unë që po të shkruaj jam një grua e re, rreth 38 vjeçë me 3 fëmijë, dy prej të cilëve binjak. Jetoj vetëm me vjehrit e mi pasi bashkëshorti ndodhet prej vitesh në emigrim, që prej fillimit të pandemisë dhe karantinimit të detyruar në mars 2020 nuk dal nga shtëpia. Kam shumë frikë se do të më zër virusi dhe do të vdes. Laj gjatë gjithë kohës shtëpinë e disinfektoj pafund gjithçka. Fëmijët kur kthehen në shtëpi e zhvishen në derë dhe futet të lahen direkt. Nuk kam fuqi të përballoj asnjë bisedë e madje gjithçka më bezdis. Fëmijët më lodhin, vjerrit gjithashtu. Dhe çdo natë gjej veten duke qarë pa arsye në shtrat vetëm. Çdo gjë po më pengon shumë jetën. Jam gjithkohës e tmerruar sa fillon zemra të më rra fort dhe më bllokohet frymarrja e tensioni më ngrihet shumë. Sa përfundoj në urgjencë, kam bërë gjithë analizat dhe çdo gjë më del mirë brenda normave. Ju lutem më ndihmoni pasi jam e dëshpëruar. Mirë, ishte një rast i rëndë, të themi të vërtetën, një zonjë e cila duket se është e dëshpëruar dhe ka vërtet nevojë për ndihmë psikologjike. Ok, e pare ju përgëzoj fakti që keni gjetur raste konkrete, sepse shumica e medjave flasim teorikisht për problemet të caktuara, po pa pasur një qasje të afërt, apo intime, apo si në këtë rastit reale dhe të vërtet. Ky është një rast i veçantë, sigurisht, sepse të byllesh në shtëpi prej pandemisë, që për fillimit e karantinës, zonja 38 vjeqe, prej marsit 2020 dhe deri tani, është, do të thotë që situata është goxha e rënduar. Pandemia na ka lëvizur ekuilibrat e jashtëzakonshëm, qofshin ato ekonomik, social, kulturor, por dhe në rastin ton ka lëvizur fort dhe ekuilibrat ton psikologjik. Fakti që kjo zonjë ka qëndruar në shtëpi dhe ka një kujdes të tepruar për sa i përket higjienës, do të thotë që ajo është në një ka arritur në nivel trauma e saj ose është mbi ngarkuar ose është mbi vendosur, sepse po ta kisha përballë dhe bëja disa pyetje të tjera të tipit si shkon marrëdhënia me bashkëshortin, çfarë fëmijërie ka pasur, se të gjitha këto determinojnë edhe mënyrën se si ne reagojmë në një traumë të caktuar, siç është në këtë rast Covidi. Gjë tjetër është fakti që sa e rënduar është kjo zonjë në marrëdhënie me vjehrit e saj në shtëpi. E ndihmojnë apo ajo që i ndihmon ata, apo janë ata që në një farë mënyrë krijojnë konflikte në familje. Si ka qenë fëmijëria e fëmijëve të saj? Do të thonë, nëse ka pasur një shtazani të vështirë, ndonjë konflikt në lindje, do të thonë diçka reale për të kuptuar më shumë traumat apo ndodhit traumatike të jetës së saj. Ndodhen tel që në situata të tilla, të gjithë njerëzit në një farë mënyre agrapohen ose kapen tek vetja jonë fëmijë. Do të thotë që në situata traumatike neve na rishfaqet ai instinkti i gjitarit i mbrojtjes, instinkti i lindur i joni. Kur kjo gjë zgjat shumë me kalimin e kohës, ndoshta edhe viteve, trupi jonë në një farë mënyrë lodhet, strapacohet dhe ne nuk mundemi dot të bëjmë ballë emergjencës së shtuar në mendjen tonë për shkak të situatës. E kuptoj. Në fakt, përposë këtyre që ju thatë, është edhe një element tjetër, siç ishte largësia nga bashkëshorti, ajo thotë që bashkëshorti është në emigrim, është një faktor shumë i rëndësishëm, fakti që ka përballuar rritjen e fëmijëve e vetme për shumë vite. Nëna thotë që është edhe ka dhe dy binjak
Gjë që e vështirëson dhe më shumë. Përveç numrit 3, jeta, që është jeta është e vështirë, jeta është e vështirë sot dhe dinamike, dhe jo vetëm të kesh dhe dy vjehrit në shtëpi që janë në një moshë të caktuar, një moshë të tretë, që ndoshta ka nevojë edhe për përkujdesje. Fakti që thotë mbyllem në dhomë çdo natë dhe qaj, do thotë që është në një nivel të caktuar depresiv apo ankthi, po sigurisht kjo nuk mund të jepet a priori, por zonja duhet të kontaktojë me një psikolog, duhet të bëjë analizat e caktuara ashtu si psikologu apo një mjek tjetër i thotë, duhet të shohim nëse ka ndonjë problematik me zemrën apo diçka fizike, domethënë ti ekskludojmë të gjitha pikat fizike dhe pastaj të merrim me anën psikologjike. Por kjo nuk ndodh, domethënë, as në një seancë dhe as në dy seanca, por merret një historik i caktuar që prej fëmijërisë për të parë nëse është mbi ngarkuar apo është mbi ka mbivendosje traumatike dhe jo vetëm që të jetë ky shkak, domethënë shkaku i Covidit që e ka çuar situatën deri në këtë pikë që për të thënë të vërtetën është alarmante. Në fakt, zonja edhe thekson që i ka bërë të gjitha vizitat, duket se ka treguar interesin edhe kujdesin e nevojshëm për aq kohë sa ka bërë vizita, sepse ajo thotë që her pas here përfundon në urgjencë, dhe kjo është vërtet shqetësuese. Dhe na tregon që analizat të gjitha dalin në rregull. Atëherë kjo çka do të thotë që nuk është shtuar. Fizike. Fakti që ajo del, po del vetëm nga shtëpia vetëm për të shkuar në spital. Atëherë do të thotë që gjendet e sigurt në spital dhe në shtëpi. Neve si fëmijë kemi atë sensacionin që shtëpia është vend i sigurt. Dhe gjithmonë kur kemi një çast traumatik, kur kemi një problematikë etj etj, duam të rendim në shtëpi dhe të mbyllemi mes katër mureve vendi jonë i sigurt. Në folezën tonë të sigurt. Do thotë ky është një fëmijë, një është një infantil, një sjellje infantile, por që është një instinkt mbrojtës për shkak të natyrës traumatike. Zonjës i këshilloj fort që të bisedoj me një psikolog, që ta ndjeki si rast dhe besoj që shumë shpejt zonjët e të rikthehet ritmit normal të jetës, që ka bërë përpara se të kishte këtë vështirësi në jetën e saj. Diçka në lidhje me fëmijët, sepse nga gjithë kjo situatë duket se edhe fëmijët duhet ta vuajnë, por aq kohë sa kemi një nën të dëshpëruar, që qan, që mbyllet në dhomë, do thotë që koha që i dedikon fëmijëve duhet jetë e pakët. Si mendoni në këtë pikë? Entel fakti që ajo thot i lë fëmijët në derë dhe i disinfektoj, i lë të zhvishën në derë dhe të shkojnë të lahen direkt dhe në tualet, atëherë këtë thotë të gjithë ankthin që nëna ndjen, ja transmeton domosdoshmërisht dhe antarëve të tjerë të familjes dhe në këtë rast të fëmijëve që i shikojnë si model çdo sjellje të prindit. Dhe në këtë rast të nënës, nëse nëna është në depresion, nëse nëna përjeton ankth, përjeton dhe fëmia. Nëse nëna është e lumtur, kur them nëna thep dhe babai, po në këtë rast është vetëm nëna pasi babai është në emigrim. Nëse prindrit janë të lumtur, kjo reflektohet absolutisht tek fëmijët. Dhe nëse prindrit kanë një problematik, kjo reflektohet absolutisht tek fëmijët. Kështu që edhe këta fëmijë kanë nevojën e duhur dhe madje kanë të nevojshme të bisedojnë me një psikolog dhe unë zonjës i sugjeroj psikologen që ofron shkolla, ajo t'ja referoj rastin ose nëse dëshiron mund ta kontaktoj me mua dhe unë e bëj për të referimin e rastit te psikologu i shkollës që ta ndjeki fëmijën, sepse dhe ata do kenë shumë nevojë të bisedojnë me një psikolog, sigurisht për shkak të gjendjes që është alert shtëpia e tyre. Një gjë tjetër që dëshiroja shumë të theksoja e ndër është fakti i rëndësisë së marrjes së lajmit të vërtetë. Në këtë kohë ne her pas here shikojmë lajme, shpeshherë dhe jo të duhura, të formuluara në mënyrë të tillë që të sillin ankth, të përshkojnë një lloj ndjenje të vështirë dhe vdekjeje, kur thuhet që vdiqën kaq, por asnjëherë harojmë të themi që shëruan dhe kaq të tjerë. Dhe fakti që ne shikojmë lajme tërësisht negative apo shohim lajme në një përmbajtje të zymt ku mbizotëron sëmundja dhe vdekja, kjo në mënyrë automatike ndikon në nivelin e mendimeve tona dhe ndikon automatikisht në nivelin e perceptimit ton të situatës dhe të gjës. Kështu që zonja si këshilloj pikë së pari të fiki televizorin dhe mos të shikoj as një lajmë në këtë kohë për të qetësuar. Ishte pikërisht kjo që do të thoja për para si se zonja të vendosë të vijë tek psikologja, që besoj duhet jetë pak e vështirë për aq kohë sa ajo ka një kohë shumë të gjatë
që është në këtë gjendje. Asnjëherë nuk është vonë që ne të drejtohemi, por përpara se të shkojmë dhe të marrim vendimin për të shkuar tek psikologja, çfarë këshillon që duhet të bëj kjo zonjë? Sikurse këshilla e parë ishte fikja e televizorit. Fikja e televizorit sigurisht, nëse i duhet të ketë afër vetës njëri që i beson, që në këtë rast mund të jetë bashkëshorti, mund të jetë një shoqë e ngushtë apo mund të jetë një mik apo një afër i familjes, që të bëj një shëtitje në natyrë me njëri të afërt, përsa kohë ajo ka frikë të qëndroj vetëm. Nëse nuk mund të do, të dëgjoj në shtëpi muzikë relaksuese, nëse mundet të hyjë në YouTube dhe të shikoj disa ushtrime anti-ankth, por ajo çka është më e rëndësishme është fakti që të marri guximin dhe të shkojë te një profesionist, ashtu si herë të tjera ka shkuar te një kardiolog apo te një mjek tjetër i fushës së caktuar, të marri guximin përmirë të saj të bisedojë me një profesionist në fushën e shëndetit mendor, pasi është shumë e rëndësishme. Nuk është më tabu, nuk është më mirë që nuk është më tabu. Absolutisht nuk është më tabu, është një mënyrë shumë e re dhe një qasje e re i afrimit të shëndetit mendor, duke kujdesur më shumë për shëndetin mendor, duke kujdesur më shumë për veten, për mënyrën se si i mendojmë, se si perceptojmë dhe si i ndjejmë apo i shfaqim emocionet. Sonila, unë të falenderoj shumë për të gjitha këshillat, duke shpresuar që i kemi ardhur sado pak në ndihmë edhe zonjës, ndërkohë që absolutisht presim që çdo kush që ka nevojë për shërbime psikologjike apo për ndihmë të kësaj natyre, të mos hezitojë dhe të na shkruaj, ne do të kemi çdo javë Sonila Luzin për të na ndihmuar. Faleminderit.